Pjesa e dy dashurmi diskutime pa fund, por stop diskutimeve. Golat e javës 7, on blok, pastaj këtu me diskutimet. Kuksi, Partizani, Vllaznia, Flamurtari, gjitha bashkë. Ndjeki. Trajneri Kuksit Mladen Milinkovic përjetoi dy situata të ndryshme në Gjirokastër kur Kuksi i fitoi thellë 3-0 ndaj luftëtarit ish skuadrës së tij. Nëse tifozët e përshëndetën me një banderol duke kujtuar sezonin e shkëlqyer, drejtuesit e luftëtarit nuk shfaqen të njëjtën dashuri. Gjithsesi, ai më shumë ju gëzuar rezultati dhe sidomos atij goli të parë të Bakaj që hapi rrugën e suksesit, edhe pse skuadra nuk u sol me shumë fair play kur një bilbil i jashtëm ndikoi në lëshimin e mbrojtjes së luftëtarit. E vërtet se gjyqtari ka pjesën kryesore të gabimit, por diçka në ndërgjegjen e Kuksit duhet mbetet. Rezultati 3-0 ndoshta gënjen disi paraqitjen e cila më tepër pranoi nga vendasit sesa nga kampionët në fuqi, të cilët përfituan nga situatat për të shpëtuar ndeshjen. Pas golit të parë të Bakajt erdhi dhe i dyti, po nga Bakaj me penalti. Hasan Liga në ndeshjen e parë në drejtimin e luftëtarit gjithsesi mori disa sinjale pozitive. Skuadra e tij dominoi Kuksin për shumë minuta në pjesën e dytë. Dhe vetëm fati nuk ishte me ta për të marrë pikë nga kjo ndeshje. Luftëtari gjithsesi ka mundësit për të sulmuar dhe për të shënuar. Ata e vunë Kuksin në vështirësi, por brishtësia në mbrojtje këtë radhë bëri një shaka. Goli i tretë i psuar la vetëm shijen e një humbje që për nga rezultati nuk mund të quhet dinjitoze. Për të paktën 4 ndeshje radhazi, arbitrat bëhen protagonistë dhe janë në qendër të vëmendjes me vendimet e tyre kur në fush luan Flamurtari. Edhe në takimin e fundit Flamurtari Kamza, arbitri Sadiku krijoi përsëri debate me dy momente kyçe, njëri për një pretendim të vlonjatëve për një penalti për ndryrje në zonë dhe tjetri një pretendim i Kamzës për një prekje të topit me dorë në minutat shtesë të ndeshjes. Por nëse do t'i llogarisim kështu, rezultati nuk u vendos prej këtyre rasteve. Diferencën në fush e bëri një mbrojtës, Ditmar Bici, i cili me kokë ktheu Flamurtarin tek fitoria pas 3 barazimeve, duke bërë atë forcën e tretë të kampionatit në prag të dueleve me Partizanin, Kuksin dhe Skënderbeun. Ndeshje që ndoshta do të tregojnë nëse kjo skuadër mund të synojë më shumë se Europa apo jo. Në stadiumin Loro Boriçi mund të jetë një ndeshje rekord për Partizanin. Fitoria në Shkodër në javën e 7 të kuqtë Julianos morën 3 pikë me një goditje në kuadratin e portës. Madje nëse do ta mendosh mirë, goli i Basrak nuk ishte asnjë goditje mirëfillt, por nganjëherë ndeshjet vendosen nga këto episode. Vllaznia nuk pati efektin e trajnerit ri Gjoka, edhe ata krijuan shumë pak në një takim me një ritëm të ulët, ku për të parë ndonjë aksion duhet kalonin minuta e minuta. Nga fundi i tabelës tashmë të kuqt afrohen me skuadrat e Kreut, me shpresën se edhe para do të gabojnë për t'i dhënë mundësi ekipit të Julianos të rikuperojë gabimet e fillimit. Për momentin rezultatet pozitive radhazi po e fshehin lojën që akoma nuk po bind. Në fund rreziku i madh është që të mos dorëzohet lushnja. Skuadër ende pas një fitore, por edhe me pak shpresa për një sezon të luftuar. Trajneri Bano kërkoi largimin pasi pa mbrojtjen e tij të bëj gabime prej fëmijësh kundër Laçit në stadiumin e vet. Një skuadër që nuk ka disiplinë në fush dhe kundërshtarëve i lëshon shumë. Rezultati përfundimtar 3-0, një fitore e pastër që jep qetësi në kraun tjetër për skuadrën e trajnerit Mezani. Ishë pra golat, Elis, mbedeni anti-Skënderbeu në fojnëze i kampionatit. Qëfar ka të veçantë Kuksi i këti edicioni? Duke ditur faktin që ekipi Kuksit është kampion fuqie, normalisht, si që thonë asat fjallës, më e vështirë është të ambash dhe sa të fitosh. Normalisht, ekipi Kuksit unë bën shumë ndryshime gjatë periudës mërkatës verës. Normalisht e dinim që nuk do e kishim të letë, sepse edhe koha për shtatjes do bëndet vetën. E filluam mirë kampionatin, i morëm rezultatet, por nuk e filluam mirë me lojrat. Megjithatë, javën e fundit kemi treguar rritje, jo më kot 3 ndeshjet e fundit të kampionatit kemi arritur të shnojmë 9 gola, duke psuar 2 gola, besoj se janë statistika shumë të mira, duke ditur që 2 nga këto ndeshje kemi pasur jashtë fushës tonë. Është një ekip i po ecën shumë mirë, kemi pasë mungesa, nuk do të pa përmendur këtë, kemi pasë shumë mungesa të rëndësishme si Shameti, Zeqiri, Musolli, këndeshja na u dëmtua edhe kapiteni Allaçi. Normalisht për një ekip 4 lojtarë, aq më tepër 4 lojtarë që e njohin shumë mirë ambientin e Kuksit të shumë, megjithatë lojtarët që janë i kanë zëvendësuar kanë bërë punë shumë mirë dhe rezultatet po ecin mirë. Uroj që vazhdimësit bëjmë atë gjë që dëshirojmë gjithë, të ruajmë titullin kampion dhe të fitojmë pse jo prapë kampionatin. Ta nisim me golin e tretë. Shohim që golin e tretë bashkërisë, sepse ky gol i tretë i Kuksit është ato golat që ne vdesim kamerat në tonë. Vetëm numërojmë 5-6 takime.
O sa i bukur, o sa i bukur. Është një gjë që nuk e di. Realis bën e gjë më shumë se ka. Vënë se lunatën ata. Jo, mërtë është është. Kishte gol. Gol për Djeç Kapelen. Gol që na nderon si kampionat, si njerëz që e dashurojmë këtë sport. Redi Juve. Duke marrë kas pak nga goli, kë gol i mrekullueshëm, edhe pak për këtë Kuksin. Pikërisht kjo është ajo se çfarë është Kuksi në këtë kampionat. Pra Kuksi është pikërisht ky gol, pra. Por është dhe Kuksi i cili vuan momente të caktuara, i lë shumë hapësira kundërshtarëve, ka momente fragmente të lojës në cilat edhe dominohet nga kundërshtarët, të cilët nuk janë në nivelin e tij. Unë kam mendimin që Kuksi ka potencialin, mbase ajo është e vetmja me flamurtarin që kanë potencialin për të bënë vështirësi kampionatin e Skënderbeut, por do i duhet të bëjë një kampionat perfekt për të arritur atje, sepse në letër nuk janë në një nivel me të mos fshihemi, nuk janë në një nivel me Skënderbeun, po themi, në mënyrën se si luajnë, në potencialin që kanë brenda etj. Por ama, duke përfituar nga ndeshjet, po themi, të Skënderbeut në Europa League, duke përfituar nga luhatjet që kanë skuadrat tona, sepse dihet që gjatë një sezoni nuk kemi pasur asnjë skuadër e cila nga fillimi deri në fund kampionatit të ketë luajtur në perfeksion, domethënë kanë luhatjet e vetja. Skuksi, nëse do arrit të mbaj tempin, të ketë vazhdimsi në lojë, pra atë që bëri, po themi, në golin e tretë, ta bëjë çik më shpesh. Dhe të ruhet nga dëmtimet, pra duke mbajtur gjendjen optimale të lojtarëve që ka, është, po themi, me bashkë me flamurtarin, por Kuksi që më para, po themi, nga rivalet e vetme për Skënderbeun për titull, sepse skuadrat e tjera, them drejtën, janë shumë larg, ka një diferencë të frikshme. Por kjo është një çik kështu, thua që kjo që tha Redi tani që të ruhet nga dëmtimet, është gjë që nuk e kanë dorë dhe më e keqja është që Kuksi po vetë dëmtohet, se sa më shumë të vënohet fusha, ka të bëjë me fushën aktuale. Ka të bëjë me fushën, baka mund të tregoj vetë se futbollistët e vuajnë, po ata domethënë në një fushë që merr të gjithë goditjen sportisti, që nuk amortizon sepse është bërë për të ndruar, kam përshtypjen që gjithë këto dëmtimet që tha Zeqiri, Musolli, tjetri kanë ardhur edhe nga fusha. Nuk është se janë dëmtuar me kundërshtar përballë. Do të kanë akumuluar, besoj, është kështu mbaka vetë. Po, është vërtet që është. Dhe do të thoya këtë avantazhi i Skënderbeut është një gjë tjetër, është një, domethënë kanë një superioritet taktik, domethënë ata janë 20 ca veta, janë grup dhe po vizitoja që parë me Micin, ata futen 6-7 veta që ndrohen, ruajnë nivelin e lojës. Në asnjë ekip nuk pra, rotacionet për rotacionet. Kjo është rotacioni cilësor, rotacion domethënë që mos thosh Obubu, sepse vjen dikush Kastoli. Nuk e kam Obubu dhe kjo është një avantazh. Nuk e kanë skuadrat e tjera ndoshta as Kuksin. Sepse në këtë moment po ti kishim afër dhe Kuksin, edhe flamurtarë dhe tjera të afër kësajt, të gjithë flamurtarë Skënderbeun të lodhëm atë para tre ditë duhet të shfryzonin maksimalisht. Edhe Teuta duhet të shfryzonte. Të bëj 4 gola mas si ka luajtur në Europa League me forcë maksimale, me marsh tret, kjo nuk shkon. Ta shohim golin e Bakajt nga këndvështrimi i gjykimit, sepse Bakaj tha, ai është një gërshnuz me sensin e pietesës, kështu që erdhi rasti nga gjykimi, nga këndvështrimi i gjyqtarit, dhe me thënë, ta shohim edhe njërë të përsëritur, sepse vjen një vërshëdhim nga jashtë, si duhet si dhe gjyqtari në këtë rast. Se duket qartë të shlëngë. A mund të flasë unë pare se të flasë i Lenzi, sepse unë kam qenë e vetë aty dhe ta shpjegojmë, se një nga rështë që ka marrë zotë ka qenë edhe kjo rasi më shumë. Shi, duke pare edhe e këtu, përshovim që kemi një top mraba shpine për sulmusin tonë nguri, afro gati 50 metra. Edhe në momentin e parë, në gjysmën e rrugës, topit është gjuar një bilbil. Bilbil, me fjalë, vërshëllim që ishte njësoj si bilbilit. Po pra, e fort, ishte njësoj. Në atë moment, ja, po da veni re, kjo është pamje më e mirë. Në atë moment, unë e kam lënë lojën, ashtu si la lojën e sulmusi jone, ashtu si la lojën gjithë. Në atë moment, po të më shifni jam aty mrapa, shof djathas dhe shof Ansorin që Ansori nuk kishe ngritur flamurin dhe vazhdoj loja. A, ti të nga Ansori që shifni të arbitri? Pas në Ansori të parin. Se arbitri kishe mrapa? Po, arbitri kisha mrapa. Në momentin që shof në Ansori, arbitri të vazhdojnë i vazhdojnë i lojën. E shikon Ansori? Po. Në momentin që shoh në Ansori, arbitrin e kisha mrapa, thot vazhdoni. Po. Shoku skuadrës mbla topin e godita, ajo është thjesht 2-3 sekonda. 2-3 sekonda njeriu nuk ka kohë të marrë frymë, jo mendoj për shembull që është bona mirë apo bona. Kjo është çudia më e madhe, domethënë, jo që goditja e Bakës. Çudia më e madhe është që arbitri i thot vazhdoni. Sepse me rregullore është ku vjen një bilbil nga jashtë, loja ndërpritet, fillon me top. Nuk e di. Nuk mund thot arbitrit bëhet asist për
vazhdim në aksionet, thot vazhdoni, vazhdoni. Ajo ndërpritet direkt, sepse, a kupton, po mos ishte gjendur njeriu me Bibil, qatë bëna i gjatë gjithë kohës, e mera i ndeshën peng, a i me Bibil në stadion. Atere, gëzim. Po mos ky rasti mund të ketë një precedent i këtij. Ai ai me Bibil, ai me Bibil, ka ndodhur shumë rrallë. Është jo ja rrallë, shumë rrallë, po shumë rrallë, po dikush bën përshtypje ke kjo, nuk bën kjo e bakat. Përshtypje bën ajo mbas ngjarjes. Pse neve domethën kemi qejf që të marrim gjëra që nuk i meritojmë. Un pash çfarë thotë rregulloria? Pash përgjigjen e ja çfarë thotë rregulloria? Rregulloria e arbitrimit ndërhyrje nga jashtë. Nëse një spektator i fryn Bilbilit duke ndërhyrë në rrjedhën e lojës, loja ndalet deri fillon me një top të diskutueshëm. Ka dhe Glendi nuk e ka nxjerr, ka dhe një rresht kjo, se kjo është e përkthyer nga rregulloria e UE, po? Se ne i kemi të përkthyer. Ka dhe një rresht poshtë, se po aty është diferenca. Në qoftë se mbrojtësi kap topin me dorë, sepse këta kanë specifikuar kjo se... Kjo s'është rregulloria shqiptare, me thënë vërtetë. Ajo e UE-ja, po nga ajo e kemi përkthyer ne. Domethënë, ne ju referuam rregulloras tonë, rregulloria vetëm kaq thotë. Okej, kaq thotë. Dhe me kaq tani ky rast është aq unik sa duhet diskutuar si till. Nuk ajt fajsojm arbitrin, ajt fajsojm. Jo, jo, jo. Ajt fajsojm me Bishin, ajt fajsojm askënd. Ky është një rast që duhet diskutuar që mos bëhet precedent, sepse është rast shumë i çuditshëm për të bërë precedent. I rrallë, rast i rrallë, gjatë në Europë s'ka ndodhur ndonjëherë. Tani un si e shikoj un? Okej. Okay. Në rastin konkret, përveç për te naivitetit të mbrojtësit që si mund ta lërë tani topin mbrojtësi ta lëndon. Kjo është mbrojtësi zakonisht shikon. Nuk do ta lë. Do të fal se po. Ti u shpjegoj domethën nga brancia. Në asim mbro, asim mbrojtës nuk mund ta lërë topin ashtu aty. E para punës mbrojtësi shikon edhe kot kur ai shikon direkt asistentin. Po topin e mbron fakt, edhe kur Bibirbili shef mirë për topin. Direkt, direkt, edhe kur dëgjon. Po gjyqtari, gjyqtari çfarë bën? Tani gjyqtari këtu, edhe nëse ndrynte un po me të njëjtën mënyrë do ta interpretoja. Nuk mund të fajsoj arbitrin për këtë rast. Ky është rast unik dhe është habitshme për ta kryqëzuar këtë, të themi ka gabuar. Kemi ndërhyrjen e Fred Lelës sepse ai flet rradh, po thot gjërat lezet. Shikoj tani një vëzhgim duke lidhur edhe me ndeshjet e tjera. Tek ndeshja me Evlorës, arbitri ndërhyri për të heqë parullën pula të Kakarisin pula. Domethënë që arbitri jep të drejtën vetes me menaxhuar atë çka është jashtë fushës blerë, apo jo? Po, ky është rasti. Kurse edhe pse ndërhyrja e parullës mua nuk më duket se afekton atë që apo jo, ta pranojmë të që parulla ka karisin pulat, ka karisin pulat, nuk e prish fare Terezin e lojtarëve dhe lojës. Ndërkohë tek kur Terezia prishet e lojës, se bie një bilbil prishet Terezia e lojës, arbitri është aq gomar, më falni për shprehjen. Aq gomar sa nuk e tani. Po nuk është ajo duket ajo është shumë e çon i thash shumë për amatorizëm, sa unë nuk e di se si mund të mos ndëshkohet ai arbitër në një ndeshje pa me disa ndeshje. Çështja e arbitrit shkurtë se një gjë e thjeshtë. Po jo, nuk është ajo e thjeshtë se diçka më shqetëson mua ajo që ndodh mbrapa. Se që guri, sepse nuk është vetëm Bakaj aty. Aty është dhe guri që merr topin dhe do të vazhdoj lojën dhe e Bakaj aty. Aty është dhe Bakaj që shnon, aty janë edhe 10 lojtarë që gëzohen pastaj për një gol. Trajneri Moreti, trajneri. Aty është dhe një lojtar i cili ngrihet, kthehet nga tribuna dhe do të thonë gëzon për një gol të falur, po themi, e kupton? Pra, nuk është një situatë e cila në fakt për gola kështu të falur në përbot, sa kena pa gjithmonë. Okej, pra tani. Gjithmonë gëzohen. Jo, nuk e vë fal futbollistë. Kjo instinkti i Bakajt e kuptoi. Jo, po edhe gola të falur kanë pa që gërthiten nga emra nga lojtar me Z, në kur 0-0 Nesha. E diti Manush që po mos e kishte bërë gol Bakaj, ta kishte nxjerr topin jashtë. Për futboll, ore futboll ka. Ta mbaroj Manush, më fal. Redi më fal. Po të mos e kishte bërë Bakaj gol, ta kishte nxjerr topin jashtë në ansore. Ai mund të bëjë drejtues emisioni Bakaj më vonë. Po më gjeni punë tjetër, pse? Sepse Paolo Di Canio, Paolo Di Canio që drejton sot emisionin. Po mëse thos bëhet analista ai. Dëgjoj logjikën, dëgjoj. Paolo Di Canio që ka qenë lojtar, ti e di se si ç'a tipi ishte. E kishte portën bosh për të bërë gol, ndaloi aksionin sepse dikush ishte dëmtuar. Po ishte rast tjetër, gëzim. Edhe ishte rast tjetër. Kjo që më bën redi përshtypje, unë doja ta thoja që mund bëri përshtypje më shumë nga gjithë Milenkovic. Atë që vjet e shpallëm, trajneri më të mirë, njeriu në vitit në Gjirokastër. Ti festonte, ti festonte. Jo që festonte, por kur e pyetën ata që po ti ishe ti do e bëje gol, nuk përgjigjej. Ai duhet distancohej nga ai gol, thoshte, "Ore, ne kemi bërë 3 gola. Atë gol po e heqim." Po pra. I thash Bakës. Në lojë është instinkti, mbas lojës është logjika. Ai ftohtë ka qenë. Ai ftohtë ka qenë, ai s'ka pas instinkt. Unë e kuptoj edhe Burin, edhe Bakën.
në momentin e shënimit të golit. Sepse edhe ti ti dhe unë ti jam aty instinktivisht vjen për të tashnosh. Jo lojtar. Nuk është se të nderon si gjest, nuk është se themi të nderon. Por instinktivisht, por ama mbrapa, trajneri, stafi i klubit, të gjithë lojtarët e para një herë ai gëzimi nuk do të festimi i golit nuk do të egzagjerohet sepse është një gol i falur, thonë. Dhe e dyta, mbasi u bë kjo, do të kishin marrë një vendim tjetër, që ti jepte, po themi, dhe do të jepte jo pikë Kuksit, mbasi mund të merrte një pikë. Po e disa pikë do kishte fituar, po themi morale, sepse rregulloria nuk është burë. Çfarë bën këta tapin portën të parazoheshin? Po si bën ata kalamajt e Sevillës javën e kaluar. Po po diçka të bënin që të që ta anullonin. Dëgjoj, nuk mund t'ia kërkosh. Jo, them kot kot. Jo, nuk mund t'ia kërkosh ti thua. Por ama, nëse do e bënin do nderonin në radhë parë, po themi veten e tyre në raport me një moral i cili jo gjithmonë na nderon të gjithëve. Dhe do na jepte një një hapësirë edhe më gjerë se sa kampionati jon. Nuk kërkohet, nuk mund të kërkosh ti thuash. Logjika po, ama po gjithatë ka një dhe kjo më tepër tu fajin e ka stafi sa lojtar. Ka një gjë që e ngushton Kuksin, sepse aksioni i golit tretë është si puna Maradonës. Masi kapi bëri mëkatin me dorë, bëri një aksion që e kujton gjithë bota. Dhe këta golin e tretë e qan, domethënë që ne ditë bëjmë dhe gol. Mirë, mirë. Rashet e Blerta, çfarë keni marrë në gjë qyl në jetë? Jemi ke qyle. Çfarë ju ka në gjë qyl? Pa merit fare ke marr diçka. Mos më thuaj për misi në Fred Lelet, se ka çmim. Tim një gjë tjetër. E jap edhe qyl. Si ta? E jap edhe qyl. Çfarë ke marrë në gjë qyl në jetë? Në gjë që të kardë këshu, me ndohë. Nuk e djatë, me ndohë edhe... Pjesë e tretë, për. Pjesë e tretë është pjesë e qyllit të dhe. Pra shtetë që ke marrë e gjithë, që se ke merituar, po e ke marrë? Po duke bërë lidhjen, do me thënë, nga unë me një person tjetër. Po? Për shembu, mua më bëjnë shumë dhurata, dyqanet ndryshme. Qyllit janë ato? Duke që në personaj i njohër. Qyllit janë? Qyllit janë? Lerta të zbërë burata? Pra lera të lodhe një burata bërë në emisioni. Kok qingjë? Një nga të një burata. E deklarojnë që qyllë. E deklarojnë pra qyllë fare. Kam një pytja, madhëm është kam një pytja për Lorenzin. Dua të them... Ta është ikëshe për Fredin, për Lorenzin pa tjetër. Thonë që arbitrat ka një dhunti që parashikojnë trendin e një kampionati. Dua të di, nga vjen kjo dhunti? Asa ka përgëzimi këtë pyetje? Ka një dhunti? Për sa këtë trendin e një kampionati? Ne qemi pjesë e kampionatit edhe i shikojmë ekipet se si luen. Nuk vim nga... Unë kam dhe nuatje. Unë personalisht kam dhe nuatje për ekipet. Kam dhe nuatje. Po, kjo dhënti vlen vetëm për më fasin e prefa. Kjo dhënti vlen vetëm për pjesën e futbolit, apo keni, do me thëmë, parashikoni edhe... Për pjesën jashtë futbolit do vlejt tani e tutit, dhe tani ka vlejt për futbolit. Si njëri lirë që jetë, qëfar në matë si jetë? Si njëri lirë, qëfar në matë si jetë? Kush mund dalë kampion? Po, për shëmbull. Apo do të gjerim nga kategoria, nga fundit anisit? Po shpejt është për të thënë kush do të dalë kampion. Oke, nuk se një. Vazhdojmë diskutimet me Partizan. Partizan. Një rast, një goditje, 1-0, tipik Juliano. Që duhen pasimet në sfurë të dhe? Që da 3 pik shpi? Kjo ishe një ndeshje, vanosh, për rekord. Në kuptimin e... Akoma nuk po në gjitë Partizan, nuk po në gjitë. Po edhe Vllaznia, do të ishe. Edhe Vllaznia, edhe Vllaznia nuk po. Ishte nga ndeshjet e pakta që un kam parë që do të thënë me një gjuajtje në port u zgjidh ndeshja, por u bën dhe dy gjuajtje të tjera. Të cilat portierët i kapën në këmbë, as nuk ushtrin. Pra dy herë ushtrin portierët. Një herë ushtri portieri i Vllaznisë. Po pra shumë pak rendiment në golit. Dhe një herë ushtri Alban Hoxha në një gjysmë gabimi të vetin, në një pritje jo të mirë, domethënë që u desh ta kapën në dy kohë topin. Dhe pastaj nuk pati asnjë gjuajtje në port në cilat portierët duhet shtrirë. Ishin dy herë që topi shkoi në dorë portierëve domethënë. Goli ishte nga mënyra si Olla i Sulmuzi ishte gati për ta shartë çfarë bën kur shkoi topi në rrjet. Janë dy skuadra që Vllaznia ka shënuar 3 gola në 7 javë, Partizani ka shënuar 5 gola në 7 javë. Secila në natyrën e saj, secila në objektivet e saj, sepse tashmë Partizani lufton, po themi, për ato vendet e para, po për mua do jetë shumë e vështirë, domethënë me lojën që bën, me ritmin që ka, me mënyrën që luan, me drejtimin e tij, me shumë gjëra, do jetë shumë e vështirë që të rivalizojë për lartë. Kurse Vllaznia, për mendimin tim, është nga kandidatët kryesorë për të që rrezikon për të rënë. Vërtet e shef? Po, pas dushjes unë Vllaznin shikoj të parë.
do të thënë me mënyrën si luan, me ritmin që ka, dëgjo. Nuk kanë ajo që thuhet që thonë dhe djemt që luajnë, që janë lojtarë aktiv, që nuk kanë diferencë të madhe, është e vërtetë, domethënë, por sepse Vllaznia për shembull po ta shikosh në letër, do kishte një skuadër e cila do ishte në vend të 3-4, po themi, sepse ka një skuadër jo të keqe, po themi, me emrat që ka brenda. Por ka disa disbalanca, po themi, ka më shumë sfishor, ka pak sulmues, ka pak lojtar krau, ka pak mbrojtësa. Shikon Orelesin që luan mbrojtës, ndërkohë që nuk ka mbrojtësa fare, se edhe Pjeshka nuk është një lojtar, po themi, qendër mbrojtës, por është një lojtar krau i cili është përshtatur në qendër. Po me ritmin që ka, me agresivitetin, po themi, me atë që çfarë demonstron në fushë, madje e shikoj edhe poshtë lusin, po themi, në raport me këto, jo me lojtarët që ka, sepse me lojtarët që ka do bënte shumë më tepër. Pra janë dy skuadra të cilat do vuajnë shumë secila për të arritur objektivet e veta. Pra këmban e fort për Vllaznin në rast se nuk do të jetë në këtë gjendje. Do kenë shumë vështirësi. Nëse ka këtë ritmin që kanë në këtë ndeshje, do jetë shumë vështirë të marrë pikë. Cilmati flamurtar. Kjo dikush është që për këmbëtar. Nuk shkoi Vllaznin është sepse u shqetësua gjithë Shqipëria. Do rinte Vllaznia apo do rinte Tirana? Dhe Vllaznia domethën nuk ia falte njerëj moralisht bëj këtë që po bën. Sepse ka shpëtuar domethën përqime. Kemi me dy klubet lavdishme ram kompromis, domethën që të mbasim njërin shumë të rëndë dhe Vllaznia nuk kishte shans. Dhe se unë kuptoj edhe nga fjalët e Cungut që aty nuk ka vetëm probleme teknike, nuk është puna se ka shumë sulmuesor dhe s'kan sulmues dhe janë mbrapa keq. Puna është aty ndodhet diçka dhe moralisht. Ai ikte dhe thoshte që ekipin do të thoshte miku nga kontrolli. Sot për shembull nuk e ngam fare, por ai banaj iku me fjalët domethën ndihej si tradhtu nga ekipi. Thoshte më shtur ekipi, po duhet dalë dikush t'i shpjegoj çfarë janë këto shturje. Edhe ekipi Mosha që mori 7 gole, Bogdani tha ushtur ekipi, atje ushtur ekipi. Ça do të thotë kjo shturje? Domthon shqip shqip. Kush është kjo shturje? Ne duhet ta shpjegojmë kush është shturja. Sa mirë kemi fut fjalor kontaktin. Kontakt po bën futbollin si balet, vetëm për justifikuar pellatit, kontakt po shturje. Ku ti thon? Si që ka njëri ekipi organizuar dhe një ushtur ka domthon sa merr. Merr gola domthon si me komand. Duhet të shpjegoj diku shturjet. Ekipet kanë ekipet. Po thua shturr, ata flasin ata të lind. Plin për shtypin që po ikën të traftuar. Po të traftuar, jo nga zanati, jo nga problemi teknik taktik, po nga problemet që po thon nga futbolli të gjembelaja. E nisim me rastet e flamurtarit duke se janë më flagrantë ato të flamurtarit. Ti shohim çik rastet e flamurtarit shpejt e shpejt se po edhe pastaj dalin tek flamurtarit. Çfarë raste kemi tek kjo ndeshje duke se janë më flagrantë. Ktu jemi në rastin e parë penalti për flamurtarin. Është pretendim, ha, për penalti në flamurtari Kamza. Ta shohim edhe një herë të përsëritur. Lorenzo Emini. Kjo është penalti. Është penalti për arsye se lojtari, edhe pse lojtari sulmues duket sikur ka rëshitur në momentin e parë, lojtari flamurtarit, por pastaj këmba e mbrojtësit të Kamzës, këmba e majtë, domethënë vjen edhe merr e tretë. Arbitri aty është 3 metra largëre, e çuditshme. Qose ka gabuar ai dhe thotë vazhdo. Pozicionin e ka shumë të mirë për. Kush është ky arbitër? Ma thuaj emrin dhe mbiemrin se kur kemi raste flagrante i përmendim emrin atë mbiemrin. Ky është Remzi Sadiku nga Elbasani. Remzi Sadiku nga Elbasani që thotë vazhdo vazhdo. Është prandaj, pavarësisht se ky ka rëshitur, po shikojmë këmbën e majtë të mbrojtësit, domethënë që ja merr e treq. Shumë gjyqtar nga Elbasani kemi. Kanë një shkollë tjetër arbitrimi? Dy janë. Ose mund të jenë dhe tre tani, se mund të jenë. Po, rasti tjetër. Jemi gjithmonë në një gol të anulluar për skuadrën e Kamzës. Në një ndeshje. Tufa ka pas shumë polemika dhe numri 5 i bën një faull portierit. Ose një blok që quhet. Po, blok. Faktikisht, nuk është një faull që të thuash, por është në zonën e 5 metrashit. Kontakti më minimal aty është faull për portierin. Kështu që është anulluar me të drejtë. Kemi edhe një penalti të pretenduar për Kamzën. Tu duhet parë edhe i diçka tjetër, se është element shumë interesant. Po të shikosh numrin 5. Po. Mbas Bilbilit që nuk bën asnjë lloj proteste se ai ndjen që ka bërë faull, edhe largohet. Po po. Ai atë mision kishte. Po. Pavarësisht se ka bërë blok, po. Po fare nga portieri. Në fakt ka shkuar portieri ke ai. Ai ka shkuar të dy bashkë pa. Ai është problemi. Po ai se ka parë portierin. Po ta shikosh në momentin final ka edhe një dorë të mbrojtit që e mban. Domethënë edhe si për të luajtur. Më shumë është mbrojtur se sa ka shtyrë atë. Është duket që është ai se të vjen portieri të ketë është i drejtë si pretendim, por në zonën e 5 metrash çdo kontakt favorizohet. Ja ku e kemi edhe herë nga fillimi dashur portieri.
Në fakt ka çik ti zardhëk nga mbrojtësi, ka çik. Ka se edhe hap. Ka se aty sa ka ka i gjithë vogël. Por nejse. Shohim rastin fundi shpejt penaltin ke kjo ndeshje, se s'kemi kohë. Penaltin, ky është rasti. Ato më thënë, penaltia e pretenduar gjithmonë, në, se nuk është dhe, nëse e prekja me dorë e famshme. Kjo është për Kamzën, do në si rast. Është rast për Kamzën. Po. Dyja për Kamzën ishtë të dyja. Po, të dyja. Po, për Kamzën ishtë dyjtë fundit e kjo. Kjo është, si me ndonë? Kjo është 11 metrës. Është 11 metrës? Po, është 11 metrës. Sepse lojtari mbrojtës, si flamurtarit, pra mungon 11 metrës për Kamzën. Po, e bën lëvizjen me qëllim, vetëm për të shmangur që topi mos shkoj të sulmusi me të bardhë. Dhe distanca është 40 metra, domethënë ka kohën e durë për ta hequr dorën, për ta shmangur. Ai Elvis, domethënë shkon dora te topi me pak fjalë. Okej. Okay. Pe jemi ke flamurtari, dashur miq, kemi një intervistë të Idrizit. Dhëndje koleges Vilma Masha në emisionin e Supersportit Gol pas Goli. Ta ndjekim se si është përgjigjur pyetjes kurajoze të Vilmës. Idrizi pastaj këtu me diskutimet, ka gjëra interesante ta ndjekim. Do të fry një herë të jeni të sigurt këtë. Nuk mund të jetë më Shqipëria këtyre që komandojnë me çifligun e babait. Nuk mund të jetë më Shqipëria këtyre që kanë filluar biznesin e tyre me kontraband në çorape të grave. Nuk mund të jetë më Shqipëria këtyre që kanë bërë biznesin e tyre duke kaluar kufir në mënyrë të jashtëligjshme. Pra nëse flasin prokurorisë, se flasin për vetting. Filloni jetoni, prokurorisë unë ka bërë thirrje prokurorisë Janinës. Të shikoj sepse ka një individ shqiptar që quhet Armando Duka, ka kaluar kufirin shqiptar në mënyrë të palishme me pasaportë falsifikuar. Është vetë rryfyer. Atëherë shkërkoni nga të tjerët. Pra them do të fry një herë re. Më kupton, pra nuk ka një që të mbretërojë në këtë vend, jeni të sigurt. Mua nuk më friksojnë as ata të Napoleonit, as ata të Napoleonit, e kupton? Me ato që bëjnë në fush. Nuk më intereson fare. Jeni të sigurt për këtë gjë. Unë deri në mars do duroj, jeni të sigurt që erë marsi do të ndryshoj. Jeni të sigurt për këtë gjë, sepse është vetë koha që ndryshon. Është 4 vjet investimi i privat që ka kaluar miliona euro dhe nuk vjen askush nga Federata Shqiptare e Futbollit të paktën na përgjigjë për investimin. Më kupton? Vetëm luftojnë. Po ta bini re, arbitrat që luajnë, që më fal, që arbitrojnë ndeshjet e flamurtarëve janë të gjithë të qoruar, do shkojnë tek okuliste. Atëherë nuk kam koment, nuk kemi çfarë të flasim më. Nuk është problemi se është një luftë individësh këtu. Absolutisht jo. Nuk fyhet një qytet në këtë farfe. Ti mund mos e respektosh Sinan Idrizin, mund ta urresh atë. Po një qytet nuk mund ta fyhesh në këtë farfe. Po gëzojmë patjetër Vilma Mashën për kurajën e treguar në këtë intervistë. Fredi, revoltë e madhe. Erat të tjera në futboll nga muaj mars. Po kështu ja shiko se edhe futbolli më sa duhet. Është muaj i zgjedhjeve në Federatën e Futbollit. Nuk shoh ka shumë nga politika kur ka zgjedhje edhe aty po jemi vetëm në politikë. Edhe tonet ngrihen dhe dalin, ngren kokë këto zemrimet e fjetura të kohëve të shkuara të tashme e më sa duket edhe të mëvonshme. Duke mos e njohur shumë, të jemi sinqert kampionatin shqiptar dhe rrjedhimisht nuk njoh as dinamikat e shereve dhe të konflikteve. Dhe e shoh që her pas here shigjetat shkojnë drejt Dukës, drejt presidentit, i cili me sa duket duhet ketë mëkatet e veta, por unë nëse kam një minus me këto që thuhen për Dukën këtu, kam një plus për Dukën e kombëtares ama. Nën po themi guvernancën e tij, është kombëtare që ka marr që nga koha kur e mori zoti Duka e deri më tash ka marr një profil, domthonë është zbukuruar po themi, është forcuar e kështu me radhë. Un këtu ja shoh më shumë frutet dhe jam i sigurt nuk e vë dot dorë në zjarr për mëkatet e kampionatit edhe kur gjëra gabim je i lezetshëm. Edhe se nuk i njoh këto mëkate. Do të thënë, duket se zgjelitë këtë sport, po mirë tek. Cinemati, hajde të korrigjojmë çimin. Se prandaj është kolektivi. E korrigjoj njerëzit. E bura edhe Fredi kur foli për çorapet, ai qeshte se është njeriu çorapeve. Po pra po jo ka ikur gato të verdhë, ka ikur. Unë do të thoja këtë që nuk ndahet duka, domethënë, duka e kampionatit, duka e kombëtarit. Na, është tifoz me kombëtarë, do të ka gjë ndryshe. Tifoz kombëtarës janë gjithë edhe këta që luajnë kampionatin ton, gjithë tifoz kombëtarë. Unë ndava interesat e mia, interesi im. Ata që po na dëgjojnë, nuk dëgjojnë interesin. Interesi im është pasioni im. Në këtë rast është pasioni është për kombëtarën dhe e ndjek. Pasioni e interesi janë edhe njohjet e mia. Unë njoh atë gjë që njoh, që tha që është kombëtarja dhe nuk jo kampionatin se e ndjek më pak. Dhe sigurisht këto përplasjet janë për mua janë natyrshme, po nuk. Po kjo do thotë që ti s'do përfitosh mendimin e Gzimit. Jo, patjetër. Gzim të kërkoj ndjes bashkë me çorapet e tua të zeza. Ne kanë zeza me çikap. Nuk është vetëm Fredi Bardhi si ti mendimi, ti mendon që Duka ka bërë sukses në kombëtare dhe mund të ketë mëkate këtej. Unë do të thoja këtë që
Edhe me Sinanin nuk jam shumë sepse e ka përzem. E ka përzem të drejtën, gjithmonë, domethënë. Edhe ai e shikon që në mënyrë flagrante gjithë arbitrat janë të udhëzuar kundër flamurtarit. Erë në mars thot ai këtu më ritim. Çfarë është? Unë do të thoja po në mars, ata shpresojnë se do bëhet nami, domethënë në mars. Çfarë ndodhi sa marsa kanë kaluar? Nuk e di, sa marsa kanë kaluar. Do të thashë mars që di vetëm Sinani. Po në mars ati kalojmë gjithmonë, domethënë se 2002-shi vetëm mars e kalojmë. Mars. Dora në alçi dhe ecë pak. Në mars sepse që ndodhin gjërat në futboll, ndodhin gjithë vendin. Futbolli është derivat, është po shumë. Nuk kam mendja që vetëm qelizma do bëhet në futboll, duhet ndryshoj gjithë vendi që të ndryshoj futbolli. Edhe do të thoja këtë që ajo ka drejt që Vlora po e vuan, por edhe në kohën e Gjikës, po ta shikoje, domethënë që ai nuk kishte këtë fjalor dhe këtë luftë kaq të madhe flagrante me federatën, prap flamurtari viktimë ishte. Në një formë më të butë. Sa më shumë shtohet tashpërsia e Zotit Sinan, aq më shumë shtohet inati atyre dhe Duka dhe federata janë shumë akmarës. Dhe sa herë që Sinani flet aty në Vlorë presin dënim në radhës. Kam përshtypjen që ne nuk kemi rënë në gratë, domethënë krejt banale. Është, domethënë, nuk jam përdersuar, po themi atë amplitudën ose se do të thonë ai ishte fjalori i dur apo si ishte fjalori i dur, megjithatë në një vend ose në një ambient futbolli jon po themi ose në një vend i cili Shqipëria jon po themi, në cilë problematika janë shumë të mëdha. Ne kemi shumë nevojë për njerëz të cilët thonë jo ose që janë kundër. Kemi shumë nevojë. Pavarësisht te kalimit të tyre në pavarësisht te kalimit të tyre. Sa minimalisht gëzohen. Bota po themi. Bota në përgjithësi dhe ambiente të caktuara, problematika të caktuara janë shpëtuar pikërisht nga njerëz të cilët kanë ditur thonë jo. Edhe me kosto personale dhe me kosto... Edhe si kjo kosto e flamurtarit? Por edhe ose kanë qenë kundra, po themi, dhe unë do kisha dëshirë që e gjithë kjo, po themi, oponent, si mund të këtë presidenti i flamurtarit, ndaj institucionet futbolit, nuk ka pse të përkthehet. Duhet hiki kohë, po themi, e përkthimit të oponentës së dikujt, dhe kjo të shkojnë në kosto, po themi, për skuadrën, për flamurtarit, por edhe për çdo skuadrë tjetër. Dhe jo, kur ka probleme, zëra kundër do ketë. Do thënë, neve duhet ishim të marrë në qafë të gjithë në qëse tu nuk do kishe një zë kundër. Ne duhet imi koshen që futbolu ka probleme shumë, të cilat ne i diskutojmë në çdo javë. Kështu që mund të jetë e vërteta e gëzimit që mbase është gjuha është egzageruar. Po i gëzojmë i faktin zërit ndryshe. Jo, zërat ndryshe i bëjnë mirë, sidomos të i ambjente tonë i cili është knetëzuar pak. Okay. Jemi duke shkuar drejt botës. Lerta kështë gjëti? Keni pytje për një nga të fëtuarit? Kam një pytje të fëndit. Ashtë 53. Për Lorenzen, se unë gjithmonë sa viktu afeksionove pas një të fëtuar edhe vetëm... Po mirë, qa ke pat veçantë ke Lorenzi që ma fokusove sot Lorenzin dhe kalon atë yllë botën që ke një 20 cm larë. Të shisit qesh. Jo, 20 ishe fillim të emisionit. Jo, zonë. Tani, qaka, po në ngushtohet shumë të mirë. Edhe unë erdha mirë. Tani, ajo është njëri lirë. Këto kam shumë. Ah, ok, ke kapë si njëri lirë. Ok, sëri që më lërda. U fitua, jo. Pyte njëri lirë. Pasta njëri u dërsh. Atër, të ishim se Lorenzo është nga Arseka, me sa dionë. Dhe ka afër qytet në Korçës. A jeni ndo pak tifoz me Skënderbeu? Ndikon kjo, do me thënë, apo? Si njëri i lirë, apo si dje, që ishte i palirë? Si dje. Në fakt, mua s'më takon njërë të jemë tifos, sepse kam qenë... S'më të qëtë njëri u tifos e ka i palë bizhanet Skënderbeu? Po të përgjigjem pak më ndryshe. Para ca vitesh, po them, gëzimi më ka bërë një batut të kjo emision, do shte, që jemi një fleme bizhamet e Skënderbeu. Vetëm tu ka punu gëzimi. Dhe... Lagja. Në basë sa viteve, i tha jo që jemi një bizhame të Skënderbeu. Që që unë s'mund të jemi të tifos në asekim. Po, gëzimi në zjerë erë pas ere, nuk mund të... Shiko, po të futesh në fush, nuk ke edhe sikur të kesh njerës të tu aty, je... Asa i përgjie shëmbël, ne në thu, ka kontakt, s'ka penalti, këshu dhe ne në përgjie e që si pas përgjie e këtë standart në përgjie ti. Se ke ruar ako, të rritmit. Rashel, kene i gjë specifike për orë, në i gjë, atë shoku që në gësjel, që ka në i gjë, në tregu në i gjë nga jeta e ti, hamë në 2 minuta kosh kemi shpejt. Si dhe taj? Si e ka jetën private, se ka shumë kurzitet sot që në ndjegi? Nuk e di për jetën private, s'do e pyse unë, po doja ta pyse për një gjë tjetër. Ora 12 natë, ka njëri tani që ka mundin? Po që ta pyse unë qatë tjetër? Nuk e di, ka të dashur, ka të gjërë. Pyte ti zemër se për pyse unë. Duket që s'ka. Po duket që s'do të përgjishet.
Elisik, si të ka qitë kuqen e të rej farë sësallë? Lagje, pra, lagje, ta është lagje. Në të lagje jo në që kështë. Po, që kam qërë një të kuqen, në di? Kënë qërë disa? O, ka qëftë kuqet e vene. Ka dhe një, ka dhe një element shumë interesant, edhe pse i kam qërë të kuqe, prap, do më thënë, jemi miqë, nuk? Pa, mima, e është profesionist ku pide... Qa është shumë, Dela i ka fusha blerë për kamë. Qa është miqësi e s'kuqur. Po, se zërë. Pretë të të një këshidhë nga ty, sepse realisht rinja pretë. Një titull libri për Rashelin, tani që ka njofë karakteristikat e saj. Qa do i bënte mirë? Të bëj libër Rasheli dhe do jo, të thotë që duhet të lexoj. Një titull që duhet të lexoj. Një libër që ta lexoj Rasheli. Çfarë më sugjeron? Çfarë lloj letërsie do të bëj dhe goca për të kuptuar? Me letërsi lexon. Po hi Aerës duhet do të sugjeroj. Ah, oh, shumë i bukur. E Zafonit, Barcelona e Cakove të bukur, e kam lexuar libër shumë i bukur. Ka. Mi mua më pëlqen. Varë këtë këshillën. Po Blertës, ja gjetë komplet asaj që gjet tamam. Po Blertës? I Aerët mua. Unë do me që jemi do i kthej qylin. Po s'u kthej komplet. Me që mora një qyl, duhet ja kthej qylin, duhet i blej një libër, jo vetëm. Çfarë libri do i blesh? Jo, do të lëshoj në shelë me këtë vim Beograd. Po Zafoni ka trilogji që për rrugës libri hyn atë. Një tjetër të Zafonit. Okej. Okej, faleminderit. Dash ka libër dhe mici më mamon, sa ti kuat doja. Do të lexoj. Do të jap për të për lojtarin. Bëni diplomacinë gjë. Kur jemi në grumbullim libra lexojmë, se jemi në pikë lajtë, i gjë njerëzit e përmirë. Të them të lexosh librin e Zlatanit apo e Kim Tzu. Jo, libër vërtet, një libër tre shok, Remarku. Faleminderit. Ua perl. Po se ke lexuar lexoj dhe ka dhe një tjetër Remarku. Ti do të bësh kur kët gabim në bakës. Ka dhe një tjetër. Ka dhe një libër tjetër Penatia. Ekziston ky libër? Jo, jo, shtalla dai. Shtalla si të thotë, ta kemi për një minutë. Mos u merrni me llafe ju. Lanalinin e vet. Si të marrësh Penatia? Ora fret.